kur është ndjekur një standard tjetër ndaj vartësve të tij. Tani, janë disa fakte që unë do t'i them përmbledhasi dhe nëse do kemi kohë për t'i sqaruar sqaruar. Me para është vërtetuar nga vetë hetimet e SPAK miqësia mes Ilir Beqajt, Ilir Rapajt dhe Klodian Repajt. Pra, ky është akti i parë, le të themi, i konfliktit interesit. Pra deri këtu SPAK ka arritur të vërtetoj pikërisht këtë gjë. Fakti i dytë është fryrja e Kosovës. Edhe këtë gjë na e ka vërtetuar SPAK. Çfarë do thotë fryrja e Kosovës? Fryrja e Kosovës për konvencionin e sterilizimit do të thotë dëm në buxhetin e shtetit. Pra do të thotë dëm financiar për buxhetin e shtetit, por do të thotë gjithashtu edhe mungesë, le të themi, setër sterilizimi për operacionet. To janë dokumentat që lidhen me këtë rast. Këto dokumentat unë do t'i sjell pak më vonë. Kemi faktin tjetër është që në kryet e herës, Komisioni i Prokurimit Publik e anulloi këtë, e kërkoi anullimin e këtij konvencioni sepse kishte të bënte me një abuzim që lidhej me, le të themi, diskriminimin në garën e prokurimit, që ishte fakti sepse njëra prej kompanive e futur në garë ofroi shumë herë më pak, le të themi, nga ana financiare, pra ofroi koston më të ulta për këtë konvencion, ndërkohë që kjo u injorua dhe ju dha kompanisë e cila ofronte koston më të lartë dhe më pak shërbime. Fakti tjetër i konvencionit që në fakt nuk është thënë dhe nuk është theksuar deri më sot, por që është një nga, mendoj unë, një nga faktet ku duhet i mshoj SPAK pikërisht implikimit zotit Beqaj në këtë aferë, është pikërisht abuzimi me TVSH-n. Shiko çfarë ndodh. Në vitin 2014 kjo qeveri para kryeministrit Rama po vetë ka miratuar një ligj i cili përjashton shërbimet shëndetësore nga TVSH-ja, sepse janë shërbime në të mirë publike. Por çfarë ndodhi? Për konvencionin e sterilizimit dhe për konvencionin e check-up, të cilët janë të dy në tim nga SPAK, Ilir Beqaj vendosi që faturat e këtyre dy konvencioneve qytetarë shqiptar ti paguajnë me TVSH. Deri më sot janë paguar miliona euro TVSH nga buxheti i shtetit për dy kompanitë konvencionare të cilat kanë marrë këto konvencione. Çfarë do të thotë kjo? Në një raport të vitit kaluar, që janë pikërisht dokumentat, është një dokument në një raport me dokumenta tani. Në një raport të vitit të kaluar, pra të vitit 2022, në fakt është raporti është publikuar vetëm një muaj më parë, por që analizon në konvencionet në vitin 2022, Kontrolli i Lartë i Shtetit ka gjetur se shteti shqiptar ka paguar në mënyrë abuzive 4 milion euro TVSH për dy konvencionet, ose thënë ndryshe 12.700 sete kirurgjikale më pak për shërbimin shëndetësor në vend. Pra nëse këto 4 milion euro nuk do të ishin paguar për konvencionin e sterilizimit, ato do të përktheheshin në 12.700 sete kirurgjikale. Pra, të cilat mund të kishin bler dhe të mos paguanin për kostot e sterilizimit. Është shërbim publik dhe nuk duhet të paguhet TVSH. Por çfarë thot KLSH? KLSH ngre akuzë direkte ndaj ish ministrit të shëndetësisë zotit Ilir Beqaj, i cili thot KLSH e ka bërë në djeni të plotë të ligjit, ka përdorur dy standarde. Pasi për konvencionin e check-up-it dhe konvencionin e sterilizimit ka vendosur që faturat i paguaj me TVSH dhe për dy konvencionet e tjera, konvencionin e laboratorëve dhe konvencionin e hemodializës, faturat paguhen pa TVSH. Pra ministri thot ka qenë në djeni të plotë të ligjit, por e ka bërë me vedije të plot pra shkeljen e ligjit. Ky është, le të themi, një nga elementët shumë të rëndësishëm. Dhe kjo nuk jepet fare fshehur në raportin e KLSH ose për... nuk kuptuar jo, absolutisht, është e qartë, dokumentat janë publike, mund t'i lexoj kushdo, madje prokurorët e SPAK nëse duan një ndihmë mbase kanë paqartësi, nëse si mund ta organizojnë akuzën për zotin Beqaj, sigurisht mjafton të lexojnë pikërisht këto dokumente të cilat janë publike dhe të kuptojnë se ku është një nga problemet më dha, sepse nëse flasim për abuzimin me TVSH për dy konvencionet në periudhën 10 vjeçare të shtrirjes së këtyre konvencioneve, dëmi shkon deri në 100 milion euro ndaj buxhetit të shtetit që ne i paguajmë kot. Sigurisht që ka elemente të tjera dhe një nga elementët abuziv që e ka gjetur pikërisht prokurorët e SPAK, pra këta që e kanë hetuar këtë konvencion, është fakti që ajo që tha zoti Gjokutaj, që morën në qendrën e sterilizimit e morën të gatshme nga shteti, pra ju fal nga qeveria shqiptare, nga Ministria e Shëndetësisë, gjithashtu janë gjetur shkelje pafund pasi konvencioni ka përdorur ambientet publike të spitaleve për të kryer sterilizimin e seteve kirurgjikale, por ndërkohë nuk ka paguar faturat e energjisë elektrike, faturat të ujit, qera, ambientesh, e të tjerë, shërbime si këto, të cilat në fund përkthehen në kosto të mëdha financiare dhe në dëm faktik për buxhetin e shtetit. Që do të thotë për qytetarët. Sigurisht që unë për më...